Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Presidenti Avjosa Osmani ka kritikuar Serbinë si vend destruktiv kundër NATO-s. Ajo këto komente i bëri pas pjesëmarrjes në javën e gruas. Një shtet si Serbia, i cili vazhdimisht ka shkelur vlerat kryesore mbi të cilat qëndron NATO-ja. Pra mbrojtjen nga forcat autoritare, mbrojtjen nga shtetet të cilat shkelin rregullat bazike të së drejtës ndërkombëtare. Siç është Serbia, lëre që është larg NATO-s, por as nuk mund të ndroj një ditë të jetë pjesë NATO-s. E dyta, Serbia vetë, për shkak se pikrisht është antivlerave të NATO-s, nuk ka shprehur ndonjëherë gatishmëri që ta antarsohet në NATO. Pra është i vetmi shtet i Ballkanit perëndimor që vazhdimisht ka deklaruar se nuk do të antarsohet në NATO sepse është kundër NATO-s. E treta, Serbia është një shtet i cili para pak muajsh ka kryer akt agresioni kundër Republikës së Kosovës, vazhdimisht tenton ta shkatrojë Bosnjë-Hercegovinën përbrenda dhe të njëjtën e bën edhe me Malin e Zi. Kjo nuk kupton që ky është një shtet njësoj sikurse Rusia, që lëre që shkel parimet dhe vlerat e fqinësisë së mirë, po në të njëjtën kohë ndërmerr veprime konkrete e të dhunshme, duke i konsideruar fqinjet përreth si shtete të përkohshme e jo shtete të përhershme që në fakt jemi. Dioceza e Rashkës së Prizrenit ka bërë të ditur se përfaqësuesi i autorizuar i mënastirit të Deçanit e ka pranuar certifikatën e rregullt kadastrale nga Kadastra Qendrore e Kosovës në Prishtinë me të gjitha pasuritë e mënastirit të Deçanit, duke përfshirë 24 hektarët që i janë njohur mënastirit me vendim të Gjykatës Kushtetuese të Kosovës në vitin 2016. Në bazë ekstraktit kadastra mund të konfirmojmë, kadastral më falni, mund të konfirmojmë se rëzbatuar vendimi i gjykatës kushtetuese nga viti 2016 dhe se manastiri është njohur në kadastr si pronari pronës kontestuar më parë, thuat në njoftim. Më të jetë thuet se procesi ka hershëm ligjor që ishte zhvilluar për 24 hektar tokë të manastirit të Deçanit, më në fund është zgjidhur. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Havenir, ka thënë se me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi kanë folur për çështjen e dinarit. Ai tha se pas takimit të djeshëm në Bruksel, ka pasur disa shenja pozitive se si mund të vazhdohet ndikimi pozitiv në këtë çështje, teksa shtoi se e respektojnë vendimin e BÇK-s, e cila sipas tij ka për detyrë që të qeverisë me politikat monetare. Havenir tha se populli i Kosovës nuk duhet të ndihet i shqetësuar nga deklaratat e kohëve të fundit. Ai ka thënë se alianca më e suksesshme ushtarake është në Kosovë, duke i u referuar NATO-s. Sa po takova me zëvët kryeministrin Bislimi dhe diskutuam para takimeve për dialogun. E keni parë edhe fletushkën që përfaqësuesi special Lajçak e lexoi dje ka pasur disa shenja pozitive se si mund të vazhdojmë që të kemi ndikim pozitiv në këtë drejtim. Kemi qenë shumë të qartë në këtë. Ne e respektojmë vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës, se cila ka për detyre që të qeverisë me qeshtet monetare të Kosovës, kjo në kartë për e dinarin. Kjo është mënyra në të cilin zbatohet rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës, si sa dhe kolegu im. Jemi të shqetësuar për atë se kjo mund të ndikojë në popullatën e cenushme, por sa që është komunitetin sërbë të Kosovës, për mendojnë që është më rëndësi që të ndryshohet mënyra e zbatimit. Ndihmës sekretari amerikan për Byron Ndërkombëtare të Narkotikëve dhe çështjeve të zbatimit të ligjit, Todd Robinson, po qëndron për vizitë dy ditore në Kosovë. Siç njofton Departamenti Amerikan i Shtetit, Robinson do të takohet me presidentin Avjosa Osmani dhe me partneret e INL-s në sektorin e zbatimit të ligjit dhe të drejtësisë. Britania duhet të dërgojë më shumë trupa në Kosovë për ta parandaluar luftën në Ballkanin Perëndimor, ka thënë kryeministri Albin Kurti. Kurti në një intervistë për The Telegraph tha se ka pranisë simbolike të NATO-s në vend dhe se nuk do të mjaftonte për ta parandaluar pushtimin nga Serbia.
I pyetur nëse Britania duhet të arrisë praninë ushtarake në rajon, Kurti tha se Mbretëria Bashkuar është pjesë e NATO-s dhe se vepron dhe operon në atë mënyrë, ndërsa shtoi se beson se duhet të ketë më shumë trupa të NATO-s në Kosovë. Ministrat e Kabinetit Qeveritar, Artane Rizvanoli e Liburna Liu, bashkë me ministren Gjermane Anne Lurman në Berlin, kanë nënshkruar deklaratën e përbashkët të synimit për krijimin e një partneriteti dypalësh për klimën dhe tranzicionin energjetik. Kjo marrëveshje ka për qëllim të thelloj bashkëpunimin me shteteve për çështjet e mjedisit që fokusohet në planifikimin e politikave net zero dhe zbatimin e ligjit të Kosovës për ndryshime klimatike, tranzicionin e shpejt dhe të drejtë të energjisë dhe pjesëmarrjen e Kosovës në proceset ndërkombëtare klimatike. Në seancë private, po vazhdojnë edhe sot dëshmin dëshmitari radhës në gjykimin ndaj Thaçit dhe të tjerëve. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, edhe të mërkurën, po vazhdojnë dëshmin dëshmitari 52 i zyrës së prokurorit të specializuar në gjykimin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Kresniqit. Ky dëshmitar është me masa mbrojtëse dhe dëshmia e tij është duke u dëgjuar në sesion privat për publikun. Dëshmitari 52 ka filluar dëshmin të martën. Ai është duke u marrë në pyetje nga avokati i Thaçit, Luka Mishetić. Ndërka që kryetari i trupit gjykues Charles Smith tha se do të merret edhe një vendim mbi parashtrimet që i ka bërë avokatja e Veselit, Anne Rowan. Në ditën e dytë të javës së gruas në Prishtinë, presidentja Vjosa Osmani në adresimin kryesor foli për avancimin e leadershipit gjithëpërfshirës si domosdoshmëri strategjike për adresimin e sfidave të shekullit 21. Si shta presidentja, përgjatë historisë e njerëzimit, shoqëritë kanë bërë përparim vetëm atëherë kur kanë përqafuar diversitetin dhe fuqizuar secilin zë për të mirën e përbashkët. Osmani u bëri thirrje të gjitha vajzave dhe grave që të mos hezitojnë që ta ngrejnë zërin edhe kur duhet kundërshtuar. Duhet të kuptojmë se për të ndryshuar pozitivisht, ne duhet të veprojmë së pari. Andaj ju them, mos hezitoni. Mos hezitoni sa do që mund të duket vështirë në fillim. Mos nguroni të ngrisni zërin. Mos nguroni të reagoni. Mos nguroni të kundërshtoni dhe vazhdimisht të kërkoni të drejtat tuaja. Në rrugtimin tuaj mos pranoni kur të ju ulin, të ju dekorajojnë, të ju bëjnë të ndryshoni kohën. Nuk e di askush më mirë se sa vetë ju, aftësin dhe potencialin tuaj për të kontribuar drejt ndryshimit pozitiv. Njësia hetimeve të antidrogës ka sekuestruar 12 pakitime me narkotik të llojit kokain, si dhe një qese me marijuanë. Gjatë aksionit, policia ka sekuestruar po ashtu një peshore digitale dhe dy telefona celular. Rasti ka ndodhur dje në rrugën Halil Ali Dema në Ferizaj. Policia ka bërë të ditur se aksion është shkryer me urdhër të prokurorit të krimeve të rënda në shtëpin e një të dyshuari, i cili më pas është arrestuar. I njëjti pas intervistimit është dërguar në mbajtje. Është ndarë nga jeta në moshën 52 vjeçare ish gazetari Arben Rugova, njerëz zyrtar i Ministrisë së Punëve të Jashtme. Në patronazhin e Ministres së Punëve të Jashtme Donika Gërvalla, në nderim të jetës, veprës dhe kontributit të Rugovës, u mbajtë mbledhje përkujtimore. Sekretari Amerikan Anthony Blinken viziton lindjen e mesme. Vizita e tij ka për qëllim arritjen e objektivave për një armpushim mes palëve në luftë, lirimin e pengjeve dhe më shumë ndihmë për Gazën. Sekretari Amerikan i Shtetit Anthony Blinken do të qëndrojë në lindjen e mesme për të gjashtën herë që nga 7 tetori. Blinken po përpiqet për të siguruar një armpushim të përkohshëm mes luftimeve të ashpra dhe lirimin e pengjeve izraelite. Gjatë kësaj vizite në rajon, Blinken do takohet edhe me udhëhecit saudit në Jeddah dhe me ata egjiptian e Kairo për të diskutuar lidhur me bisedimet që po ndërmjetësohen nga Egjipti dhe Katari për arritjen e një marrëveshjeje.
Zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit Matthew Miller tha se pjesë e diskutimeve do të jetë edhe dërgimi me shumë ndihmave në Gaza, ku këta të fundit janë dëshpërimisht në nevojë. Në një konferencë për medien e Manila, para se të nisë drejtlindjes e mesme, Blinken deklaroi se që nga janari janë duke punuar intensivisht, e në veçanti me partneret arab për qeverisjen, sigurin dhe zhvillimin e Gaza edhe pasi të këtë mbaruar lufta. Si pasojë ofenzivës toksore dhe ajrore të Izraelit, në Gaza deri më tani janë vrarë pothuajse 32.000 persona, si pas Ministrisë së Shëndetësisë në enklavën që udhëhiqet nga Hamasi. Blinken nuk ka planifikuar që të qëndrojë në Izrael gjatë kësaj vizite, shtetë cilin e ka vizituar disa herë që nga nisja luftës në Gaza. Së fundmi, tensionet janë rritur mes administratës Biden dhe qeverisë e kryeministrit Izraelit Benjamin Netanyahu, në të cilin ky fundit refuzoi thirrjen e presidentit amerikan që Izraeli të mos vazhdojë me sulmin e planifikuar toksor në qytetin jugor të Gazës, Rafa, ku mbi 1 milion palestinezë të zhvendosur janë duke u strehuar. Prezidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky kërkon ndihmë të reja ushtarake për ta mposhtur Rusinë. Aleatët e Kievit njoftojnë për pak të reja ndihmash drejt Kievit. Në ditën e 755 të luftimeve mes Rusisë dhe Ukrainës, presidenti kësaj të fundit, Volodymyr Zelensky, u bëri thirrje aleatëve që ta furnizojnë Ukrainën me më shumë mbrojtje ajrore. Zelensky njoftoi se brenda vetëm këtij muaji Rusia kishte lëshuar 130 raketa, mbi 320 dron dhe 900 bomba drejt Ukrainës. Rusia emëroi si ushtrues detyrat e komandantit të përgjithshëm të marinës së saj, admiralin Aleksandr Moiseyev. Shkarkimi i paraardhësit të tij erdhi si pasojë e sulmeve të përsëritura të Ukrainës në flotën e detit të zi. Ndërkaq Kievi pretendon se forcat ukrainase kanë shkatruar më shumë se 2 bloqe anijesh ruse që nga fillimi i pushtimit të plotë të Rusisë në shkurt të vitit 2022. Ministri i Jashtëm i Ukrainës Dimitri Kuleba ka njoftuar se Kievi po punon për të siguruar një hap më të fortë dhe me shtrirje më të gjerë drejt antarësimit në NATO në samitin e aliancës ushtarake, i cili do të mbahet gjatë muajit korrik në Washington. Nga ana tjetër, presidenti rus Vladimir Putin do të udhëtojë në Kinë në maj për bisedime me presidentin kinez Xi Jinping, sipas agjencisë së lajmeve Reuters. Nga zhvillimet e tjera në teren, paketat e reja ndihme janë paralajmëruar për Ukrainën në vlerë prej 500 milion eurosh, duke përfshirë edhe 10.000 fishek municionesh, tha ministri gjerman i mbrojtjes, Boris Pistorius. Edhe ministri kanadez i mbrojtjes Bill Blair njoftoi se Kanada do t'jep më shumë se 40 milion dollar në nismën e udhëhequr nga Çekia për blerjen e 800.000 predhave nga vendet e treta për Ukrainën. Së fundmi, shefi politikës e jashtme të BE-s, Joseph Borrell, propozoi që Bashkimi Evropian të marrë 90% të ardhurave nga asetet ruse të ngrira në Evropë dhe t'i transferoj ato në një fond të drejtuar nga BE për të financuar municionet ushtarake drejt Kievit. Të ndëruar shikues, ishte kjo të ra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Sigurisht për këto dhe informacionet më të reja të ditës, do të takohemi në edicionin orës 15:00. Ne ju falenderojmë për vëmendje. Mirupafshim.